si lindi shtëpia me famshme në bot dhe pse u vendos në Washington. Pse u quajt ajo shtëpia e bardh? Kush ishte arkitekti i saj? Sa ka kushtuar? Si u doj shtëpia e bardh dhe si pëson një ndryshim rënjësor gjatë periudhës së presidentit Harry Truman? Nga sa dhoma përbëhet? Çfarë është dhoma e verdh, dhoma blu, dhoma e kuqe dhe dhoma e jeshile? Sekretet dhe topathënat për shtëpinë më të rëndësishme në botë. Të dielën, ora 20:00, vetëm në Channel One.